I mentorit kam përshtypjen unë është paksa i kithët me atë që unë gjykoj se në fund fundit le të lexojmë çfarë nuk është vizita e Zotit Blinken. Vizita e Zotit Blinken nuk është një vizitë në mbështetje thjesht të Zotit Rama apo të administratës shqiptare. Është praktikisht një vizitë e cila vjen për gjëra shumë më serioze. Vjen sigurisht për një situatë që ne kemi te dera dhe që është rajonale dhe që ka lidhje me Serbinë dhe Kosovën, veç mas duke pas parasysh zhvillimet më të fundit, domethënë tensionet e prodhuara tashmë në Kosovë dhe në lidhje me vendimin e fundit për sa i takon dinarit, apo me atë që unë do ta ambiquaja ndoshta dështim të politikës përgjithsisht perëndimore në raport me Serbinë. Përpjekja për të aneksuar Serbinë dhe për ta larguar Serbinë praktikisht nga preri rus deri më sot nuk ka rezultuar tjetë e sukseshme. Dhe unë kam përshtypjen që ndoshta ne mund jemi përballë disa lloj situatash. Kemi një ripohim të pranisë amerikane në termat e sigurisë në rajon, kemi në rajon do të thotë në Shqipëri. Kemi mirë keq një investim të rëndësishëm të bërë në Kuçovë, që pritet të trupzohet ndoshta plot asgjë me vizitën në datën 28 të presidentit Zelenski. Po flitet që aty mund të stërviten cili... ushtarakët. Po mund të stërviten ushtarak pilot, një tjetër nuk është ky problemi. Sigurisht që një gjë do ndodh, domethënë teknikisht ajo gjë nuk është bërë me ne, domethënë është bërë më përdor. Po e kam fjalën, jemi në kushtet kur praktikisht Shtetet e Bashkuara janë në pozitën që duhet të zgjedhin në fund fundit në raportet e caktuara ndërkombëtare mes stabilitetit dhe demokracisë. Nuk është hera parë që ndodh, ka ndodhur me Fatosnanën, ka ndodhur në mënyrë të përsëritur. Në 2007-ën kur George Bush Junior erdhi në Shqipëri, nuk erdhi për dashurinë e madhe që kishte për Zotin Berisha, pavarësisht le të themi që në atë kohë qeveria po njihte disa suksese në një raport mbas le të themi problemeve të mëdha që çua në rotacion e vitit 2005. Megjithatë, nuk ishte mbështetja për Zotin Berisha që solli Zotin Bush Junior në Tiranë. Ishte praktikisht një agent ndërkombëtar e kthjellët në mbështetje të Kosovës dhe në promovimin e një statusi të ri që përfshinte të gjithë rajonin si till. Ne situata të ngjashme ne kemi përcjell mjaftueshëm dhe un kam përshtypjen që as opozitës, as liderave të opozitës që ndër nuk i mungon përvoja në këtë aspekt për të pasur një kthjelltësi më të madhe për sa i takon aspektit kryesor dhe unë shpresoj shumë që qeveria shqiptare në rastin konkret do ditë të tejkaloj interesat meskine të ditës për të bërë propagandë dhe për ta parë këtë si një vizitë e cila jep shanse për marrëdhënie strategjike që në një farë mënyrë rikonfirmojnë ato që janë shqetësimet bazë që lidhen me, ku diun, aspektet të demokracisë, aspektet të drejtave, aspektet të zgjedhjeve, aspektet të një seri problemesh që mirë ose keq kanë ardhur në shprehje, janë përmendur dhe do vazhdojnë të përmenden në raportet e Departamentit Amerikan të Shtetit dhe jo vetëm. Raportet që kanë të bëjnë me mediat, raportet që kanë të bëjnë me një seri problemesh. Të gjithë jemi të vetëdijshëm. Zoti Bala, duket sikur ka dy Amerika, një ajo e zyrtarëve që vinë dhe bëjnë takime dhe një e atyre zyrtarëve të tjerë që përpilojnë raporte si ai Departamentit Amerikan të Shtetit që nxjinn Shqipërinë për nivelin e korrupsionit, për blerjen e mediave, për blerjen e votave. Peti, unë besoj se kemi vetëm një gjë, domethënë, ne kemi prioritetet ndryshme në momentin e dhënë kur flasim. Shtetet e Bashkuara sot që ne flasim kanë një prioritet të caktuar. Ne nuk mund ta lexojmë këtë thjesht ose në përputhje të interesit ton meskin ose në përputhje të hallit ton të madh. Domethënë, kjo gjë duhet lexuar brenda optikës së asaj që është prioriteti atij që në një farë mënyrë vendos agjendat ndërkombëtare. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mirë se ajo që Amerikës i intereson vetëm stabiliteti në Shqipëri pavarësisht se çfarë bëhet? Ju po thoni të intereson në Shqipëri, un kam përshtypjen që kjo gjë shkon pak më përtej se sa thjesht Shqipërisë. Domethënë, teknikisht në këtë moment të caktuar, ata janë të interesuar që të zhvillojnë në këtë vend, mirë ose keq, një platformë më të qëndrueshme marrëdhënies që pra ose më mirë me thënë do t'japin, ne do të dëgjojmë ato mesazhe që ata kanë për të dhënë dhe që lidhen praktikisht me raportet e Shqipërisë, me Serbinë, me Kosovën, me rajonin në tërësi dhe me një seri çështje që praktikisht kështu po veprojnë edhe në Serbi. Nuk i kemi parë Shtetet e Bashkuara të japin deklarata kundër zgjedhjeve në Serbi, siç bëri Bashkimi Evropian që hartoi, miratoi dhe një rezolut. Ambasadori shfaqet, ambasadori amerikan në Serbi shfaqet vazhdimisht
në tryeza, në takime me presidentin Vučić, ndërkohë që Europa ka qenë shumë më e ashpër në qëndrimin ndaj zgjedhjeve. Më shikoni, Europa e para është shumë e fragmentuar, Shtetet Bashkuara janë një në qëndrime dhe në aspektin e politikës jashtme. Jo, desha ta bëja këtë qasje edhe me Shqipëri, që po intereson si në Serbi, si në Shqipëri, pavarësisht se çfarë bëhet me votat për hir të stabilitetit. Raporti me Serbinë, un kam përshtypjen që në moment në dhënë kur po flasim, jemi në kushtet kur praktikisht ne kemi pasur një seri zhvillimesh që lidhen me armatosjen intensive që Serbia ka realizuar, kemi pas një numër avancash, le themi, në aspektin e sjelljes politike të dukshme dhe të padukshme të Serbisë në raport me të realitet, do të thënë rajonal, kështu që un kam përshtypjen që mirë se keq, a mund të kemi ne, a do të kemi ne një ndryshim të qëndrimit edhe të Shqipërisë në raport me Serbinë, jo vetëm Shtetet Bashkuara. Un besoj se po.